të nderuar Talpo Televizioni ju përshëndes, juftoj të ndiqni edicionin informativ. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në qytetin e Libohovës ku një 53 vjeçar prej 4 vitesh abuzonte seksualisht me një të mitur. Ka qenë vajza ajo që i ka rrëfyer së ëmës të gjithë ngjarjen, e cila më pas e ka denoncuar në policinë e Gjirokastrës. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Libohov ku një 16 vjeçare është përdhunuar, ndërsa autori ka rënë në pranga. Ku ka qenë vetë vajza ajo që ka dëshmuar se ishte abuzuar seksualisht që prej moshës 12 vjeçare, e marrë fen se vajza është përdhunuar sistematikisht ndërsa ajo nuk ishte kuptuar asgjë. Ema thot se akti ka ndodhur në shtëpinë e xhexhait të burit të saj, i cili përkon të jetë dhe abuzuesi. Këbuli Hunta, 53 vjeç. 53 vjeçari është baba i një djali, ndërsa bashortja e tij ka vdekur. Vajza është gjimnaziste, ndërsa me autorin e ngjarjes ka patur si familje hyrje dhe dalje të shpeshta. Ema e vajzës thot se në djeni është dhe bashorti i saj, i cili në fakt është në gjendje tepër të rënduar psikologjike, ashtu si edhe vajza, e cila është në gjendje të rënduar psikologjike, por një herazi ka pësuar edhe hemoragji. Ajo ndodhet aktualisht në spitalin Omer Nishani në Gjirokastër duke marrë trajtimin e nevojshëm, ndërsa 53 vjeçari është arrestuar. Vajza e vidje fisiologu si ka ky, edhe pyeti, edhe i tha vajza që ka 12 vjeqe, e deri sot, unë zdia gjëpari. Vajza tha që shumë shumë a bërë, për e të parë, e kishte zonë të shpjetë. Në bukë, në këmë, dhe zonë, i martuan, po i kishte dekur grua. Ka fëmijë? Nuk e di se si e kishte bindu për e të parë vajzë, se ajo që e vogël, edhe nuk mundit të, edhe unë drivim ta. Po, që di mundit dje se vajza jashtu, vajza tha vetëm dje, që erdi ajo të cilogu, po mua nuk mu shkonde në mundia, se kisha dhe gjojnë e buri dhe thash të nga, dhe të shkonde në mundit dhe gjojnë e buri. Ka rëma i, më shkonde dhe të binda i për kape, po dhe ne nuk uram në pretë këti mua. A i ka 12 vjetës, 12 vjetës e rëso. Po, ka kërë gjithë mishë me dhe një bajë. Tani. Një shqyri zotë i shumë mirë. Bajzë edhe më kështë dhe kur dhe kësha mbulore që e katë të po, dhe kësha mbulore dhe kësha qarbe. E bëri kumë ati. Unë jam të më zëj kjo në të bitë, të bdesh pare, nuk e duaj jetë. Kam edhe tre. Kam djali dhe një kam 7 vjeç, një kam 12, me dhe vajzë në kam të martuar. Kam, po të rëmeni që të dy dhe bashkëshorti, po bërë shumë keq. Po jemi në djeni që mos ta në cilim në televizor. Të rëmeni se o marri me opinion shumë të keq. Të rëmeni nuk duan të në cilim në orë. Mje këtë thamë që nuk duhet të bësh publik. Kështë të themi në s'na gangar njeri, as në gangar gjë jo. Jo. Kam. Të moshës? I kam martuar, i kam të martuar. Nuk ju jep të përshtypen se ai mund të bëjë një veprim të tillë? Jo, nuk mund të themi ato që janë për thonë tani, se s'ashtu... Pra kishte një komunikim të mirë me fëmijët? Po flisë, na flisë, kur shkonte, mirë. Me çfarë bëre zotja? Në ndërtim, duhet punon, në ndërtim. Po familja që e vajzës, ju e njëti familjen e vajzës? Ja, ti ishtë familje e vajzës. Pra janë pak shumë të një lagjë? Jam këtu në bia të serën, ati lartë e ka shpina jo. Unë në ripos në fush, nuk di gjë. Së mund të flasë pa ditur. Ju e njifë si person? Po, unë e njo. La gjarë këtu, përsa ko që kemi. Përsa vitë është ka që banon këtu? A i person? Po. Pa i ka qenë në Greqi, para, mos të kënje, po 5-6 vjetë, ka që ka vdekur gruaja. Unë nuk e di për këtë gjëndje. Shëtë të themë? Të flasku. Ka fëmi? Po, ka. Ka një djale, ka 18 vjeqë. Djale. Nuk di. Dhe sëllja si ka që me fëqinjët, me këmëshinës, me njerëzit për edhe? Ka dhe patur do një rrasë? Po, jo, unë nuk di. Nuk të linde të dyshonë të? Jo, unë nuk di. Për vetën ti me qëfar të themë të flaskot? Pa baza. Me qëfar mërë, zotria? Po në ndërtim, po në kraho. Zotria është po regjina Libohova? Po. Êshtë këtej? Po, Libohova. Po. Vendas është. Dërkoj një lajmë i tjilë, si shpritur? E vërteta është që dhe unë jam të rënditur shumë kërë kam t'i gjuar dhe më ka bërë shumë pështypje. Nuk e di. Nuk mund t'a besoj dotë.
Ndërkohë që thuhet se kanë dhe të bëjnë, kanë lidhje parafisnore me vajzën. Patjetër, po, patjetër, ka. Ka. E rëndon edhe më shumë situata? E rëndon. Ky është rasti i parë që publikohet paktën për Libohovën? Po. Unë nuk di, nuk kam dëgjuar. Jo. Nuk e di. Qarta them. E rënd është për të gjithë kjo gjë. Një veprim i tillë është jashtë njerëzimit. Dhe aq më keq për një minorene. E vërteta shumë. Po nuk e di, më vjen çudi. Nuk mund ta besoni. S'mund ta besoj. E nuk mund ta besoj, e vërteta. Ndërsa është zbardhur dëshmia e akuzuarit për përdhunimin e të miturës në qytetin e Libohovës, 53 vjeçari ka mohuar akuzat, ndërsa nuk ka planuar të deklarojë më shumë. 53 vjeçari Kabul Hunda ka dëshmuar përpara oficerëve të policisë gjyqësore në Gjirokastër, ku mësohet se ky i fundit është marrë ditën e djeshme me forcë në ambientet e policisë së Gjirokastrës, pasi kërkonte të mësonte se për çfarë do të shoqërohej në polici. Ai është marrë në pyetje në orën 23:30 minuta të mbrëmjes së djeshme në situatë rënduar të shëndetit mendor, kur i është komunikuar ngjarja e ndodhur, ai ka filluar të bërtas dhe replikuar me oficerin e policisë gjyqësore, donse ishte prezente dhe një avokat i vendosur nga shteti. Mësohet se 53 vjeçari ka mohuar të gjitha akuzat e ngritura të pretenduara për përdhunim sistematik të 16 vjeçares. Ai është shprehur se nuk janë të vërteta akuzat dhe nuk dëshiron të jap asnjë lloj shpjegimi për këtë ngjarje që sipas tij është e montuar, ndërsa do të shprehej në një moment të dytë. Seansa pyetësore është karakterizuar me pauza disa minutësh për shkak të gjendjes tepër të rënduar emocionale të tij. Pas refuzimit të dhënies së shpjegimeve të tij, dosja hetimore nuk është dorëzuar ende në organin e akuzës, pasi pritet të plotësohet me dy dëshmi të tjera. Ndërsa pritet që dosja t'i dorëzohet prokurorit të çështjes, që është i specializuar për rastet e përdhunimit të fëmijëve. Ndrojmë natyrën e informacionit, emisioni Zëri Diasporës në Alpo Televizion ka drejtuar ditën e djeshme temën Full Ship, Mendo Ship, ku të ftuar ka qenë Granit Muçaj dhe Sulejmana Bazi, të cilët kanë shprehur opinionet e tyre lidhur me gjuhën Shqipe, por jo vetëm. Ruajtjen e saj në diasporë përkatësisht në vendet ku ata vetë jetojnë, nëpërmjet organizatave të tyre të krijuara që synojnë ruajtjen e traditës shqiptare dhe identitetit tonë kombëtar. Emisioni Zëri i Diasporës në Alpo Televizion ka trajtuar ditën e djeshme temën Full Ship, Mendo Ship, ku duftuar kanë qenë Granit Muçaj dhe Sulejmana Bazi, të cilët kanë shprehur opinionet e tyre lidhur me gjuhën shqipe, por jo vetëm. Ruajtjen e saj në diasporë përkatësisht në vendet ku ata vetë jetojnë, nëpërmjet organizatave të tyre të krijuara që synojnë ruajtjen e traditës shqiptare, identitetit ton kombëtar dhe shpalosjen e saj dhe në vendet e tjera të botës. Bashkëpunimi nëpërmjet krijimit të shoqatave kemi parë si më efikase dhe një rrugë shumë të drejtë dhe nëpërmjet krijimit të shoqatave të shqiptarëve është bërë mundur që të ruhet gjuha duke ngritur shkolla të gjuhës shqipe, duke angazhuar me aktivitete kulturore dhe sportive brenda komunitetit tonë të shqiptarëve që banojnë në rajonit të ndryshme të Italisë. Pra, ju keni organizuar, keni krijuar një shoqatë dhe jeni munduar të grumbulloni disa shqiptarë dhe të krijoni aktivitete, apo jo? Po. Po. Unë kam qenë iniciator për themelimin e kësaj shoqate, e cila u themelua në vitin 2007. Po. Dhe kjo shoqatë mori pikërisht emrin e Skënder Beu, pasi që këtu në Fermo ne kemi bërë të mundur emërtimin e një sheshi me emrin e Skënder Beu dhe ndërtimin e një monumenti të dedikuar Skënder Beu këtu në Fermo. Për përpjekjet e mëdha që bën emigracioni shqiptar në ruajtje të vlerave të identitetit kombëtar, janë përpjekje të mrekullueshme të cilat bëhen edhe pa shumë publicitet, edhe pa kërkuar merita, por në fakt punojnë sepse kanë interesin e transmetimit të këtyre vlerave të gjenerata e re, të fëmijës, të nipet dhe të mbesa. Është një kontribut shumë i madh. Është një kontribut i jashtëzakonshëm që njerëzit e bëjnë me angazhimin dhe dëshirën e tyre, me merakun e tyre për të ndjerë, e kupton, tamam shqipta, për të menduar dhe për të folur shqip. Fiskalizimi vijon të sjellë probleme si proces, ndërsa specialistët thonë se qeveria duhet të kishte marrë masat e duhura
për biznesat. Të dielën tregtarët e vegjël dhe të mesëm në Tiranë ulën qepenat e dyqaneve në shenjë proteste ndaj vështirësive me të cilat po përballen, sidomos nga kosto shtesë të fiskalizimit dhe rritjes së çmimit të karburanteve. Ndërsa kreu i organizatës për biznesin e vogël thotë se sistemi i ri i fiskalizimit ka kosto shtesë dhe është ndërlikuar për të përdorur nga tregtarët e biznesit të vogël në Shqipëri. Të njëjtën gjë thonë dhe ekspertë ekonomistë, të cilët cilësojnë se sistemi i ri do të shtojë informalitetin në vendin tonë, duke thënë se aktualisht në Shqipëri informaliteti ndodhet në kulmin e tij me 48%. Është një sistem i ndërlikuar që do të nxisë vetëm informalitetin, thonë ekspertët. Në 2015-ën kur u instalua sistemi kasave që është dhe sot, u tha se do të luftohej informaliteti, por sipas ekspertëve është pare kundërta, 20% që ishte sot ka shkuar në 48%, ndërsa organizatat për mbrojtjen e bizneseve kanë kundërshtuar që në fillim sistemin e fiskalizimit, ndërsa kërkojnë subvencion dhe thjeshtëzim të fiskalizimit. Pasi konsiderohet si një kosto shtesë për biznesin e vogël, të mesëm dhe është e papërballueshme. Kostoja varion nga 600 deri në 1200 euro. Biznesi i vogël dhe i mesëm është në kushte minimale të jetesës dhe mbulon 90% të biznesave në Shqipëri, ndërsa ka një teknikacion shumë të ndërlikuar për t'u aplikuar. Popullata që ka këto sisteme nuk dihet se çfarë shkolle kanë, thonë ekspertët, por kanë shtyrje 2 apo 3 vite për të marrë kohë dhe të thjeshtëzohet. Në këtë mënyrë dhe biznesi do të përparoj, cilësojnë ekspertët. Ndërsa deri më tani, nga janari 2020-ës, janë falimentuar 47.000 biznese, që disa prej tyre do të thotë se janë të punësuar në të 100.000 persona të cilët kanë humbur punën. Për këtë arsye, ekspertët kërkojnë subvencion dhe thjeshtëzim të sistemit të fiskalizimit për të mos të patur më ulje dhe sigurisht goditje ndaj biznesit të vogël apo atij të mesëm. Edi Rama ka parlajmëruar rritje të pagave deri në 400.000 lekë, ku tatimi mbi të ardhura do të përgjysmohet. Lajmin e ka bërë të ditur vetë kryeministri. Edi Rama ka bërë të ditur se duke nisur nga një koriku i vitit të ardhshëm, paga deri në 400.000 lekë të vjetra nuk do të taksohen. Kështu parashikohet në paketën e re fiskale për vitin 2022. Ndërsa për paga deri në 500.000 lekë të vjetra, tatimi mbi të ardhurat do të përgjysmohet nga 13% në 6.5%. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar më herët se deri në fund të mandatit të tij, paga minimale do të shkojë 400.000 lekë. Ndryshimet ligjore që janë parashikuar për vitin 2022 sipas Ministrisë së Financave kanë efekt negativ prej 685 milion lekësh në buxhetin e shtetit. Veting për noterët, kjo është ajo që ka parashikon Ministria e Drejtësisë të kryej në vijim pas vetingut të prokurorëve. Ministri për Drejtësinë Ulsi Manja ka bërë me dije se është gati projekt ligji që parashikon vetingun edhe për noterët. Ai bëri me dije se do të jetë Ministria e Drejtësisë ajo që do të kalojë në filtr noterët. Sa po kaluam qeveri disa shtesa dhe ndryshime ligji për noterin, ky projekt ligj ka për qëllim forcimin e integritetit të noterit dhe besueshmërinë e publikut te ky shërbim. Projekt ligji i ri përcakton të njëjtën procedurë edhe të njëjtën kriter për heqjen e licencës, të njëjta si për prokuror dhe gjyqtar. Ky ligj forcon integritetin e noterit, është veting për sistemin notarial në Shqipëri. Ligji për notarin që është i vitit 2018 ka përcaktuar dhe mekanizmat e filtrimit. Është Ministria e Drejtësisë që përmes inspektimeve të planifikuara dhe hetimeve proaktive do ta bëjnë filtrimin e këtij sistemi. Është një sistem i deleguar, por që përgjegjës për këtë hetim është Ministria e Drejtësisë, ka thënë Manja. Jemi në këto momente me informacionet më të fundit nga rajoni dhe bota. Talibanët kanë ndaluar përdorimin e monedhave të huaja në Afganistan, një veprim që mund të çojë më tej në një ekonomi në prag të kolapsit. Situata ekonomike dhe interesat kombëtare në vend kërkojnë që të gjithë afganët të përdorin monedhën afgane në çdo tregti të tyre, ka thënë talibanët. Ekonomia është në vështirësi për shkak të tërheqjes së mbështetjes financiare ndërkombëtare pasi talibanët morën kontrollin. Dollari amerikan është përdorur gjerësisht në tregjet e Afganistanit. Dollarët përdoren gjithashtu shpesh për tregtinë në zonat në kufi me fqinjet e Afganistanit si Pakistani.
Emiratet Islamike u zonë të gjithë qytetarët, shitës i tregtarët, biznesmenët, por edhe publikun e gjerë që tani tutje të kryejnë të gjitha transakcionet nga përdorimi i valutës së huaj të përbahen reptësisht, por të gjitha transakcionet do t'jenë vetëm në Afgan, ka thënë zëdhënësi i talebanve Zabiluha Mujahid në i deklaratë të postuar në rjetin e ti në internet. Vendi po vuan gjithashtu një thatësir të madhe cila ka shkatruar shumë nga prodhimet e ti të grurit dhe ka rritur edhe çmimet. Programi botëror i ushqimit i Kombeve të Bashkuara ka paralajmëruar se miliona afgan mund të përballen me urim për shkak të një kombinimi të thatësirës, konfliktit por edhe COVID-19. Megjithatë edhe pse fuqitë perëndimore kanë thënë se duan të shmangin një fatkeqësi humanitare në Afganistan, ato kanë refuzuar të njohin zyrtarisht qeverinë talebane. Presidenti francez Emmanuel Macron i ka dorëzuar Angela Merkel simbolin e kryqit të madh të Legionit të Nderit gjatë vizitës së saj të fundit si kancelare gjermane në Francë. Kjo vizitë lamtumire paraqitet si një moment personal mes dy liderëve dhe bashortëve të tyre, Brigitte Macron dhe Joachim Sauer, përpara se Merkel të largohet nga politika pas formimit e një qeverie të re gjermane që pritet të ndodhë në muaj dhjetor. Kryqi i madh është dallimi më i lartë i Legionit të Nderit, i cili mishëron soliditetin e miqësisë franko-gjermane të ruajtur nga Angela Merkel. Në muajt të fundit, presidenti francez e ka nderuar në disa raste duke vlerësuar për kushtimin, durimin dhe aftësinë për të dëgjuar të kancelares me të cilën ka bashkëpunuar ngushtë në skenën europiane. Sipas tij, Europa nuk mund të ecë përpara nëse Gjermania dhe Franca nuk janë dakord. Një robot kuzhinier i cili është ideuar që të përgatisë 300 hamburger në ditë tashmë mund të skuqe dhe patate pas një upgrade-i që i është bërë ditët e fundit. Flippy, ndërtuar nga Mr. Robotics në Kaliforni të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ka për qëllim që të bëjë punën më intensive dhe të rrezikshme në një fast food si qëndrimi pranë vajit të nxehtë. Përmbytje dhe dëme të mëdha janë shkaktuar në qytetin e Tajas në Bolivi si pasojë e motit të keq me rreshtje të shumta breshëri, ku raportohet se breshëri ka rritur në 1.5 metra në disa zona. Shikues Alpo Televizion ka qenë gjithçka përgatitur edhe për këtë edicion informativ lajmësh. Unë ju falenderoj për kohën dhe vëmendjen tuaj. Bashkë ndaj miktu, mirëpafshim.